Dhe jemi gati për të nisur bisedimin, jemi gati për të nisur tematikën e cila është jashtëzakonisht shumë interesante në fakt për të krijuar në një farë forme dhe një krahasim se si ishin njojet, sepse ne sot i themi flirtim, po aso kohë e quheshin njojet, se ishin ose mund të... Procesi për para se të linë dashuria. Exakt, ose ngacmime, më ngacmon. Ne i themi sot flirtim, por ne duam të kuptojmë se si ka ndryshuar marrëdhënia mes çifteve, si propozoi, si ngacmoi, në thonjë za një vajzë dhe një djalë përpara viteve 80 dhe si është sot në kohën moderne. Dhe pikërisht për diskutuar për këtë tematik, kemi të ftuar në studio zotin Petri Bozo, regjisor dhe producent. Përshëndetje dhe faleminderit që jemi ne. Gjithashtu në studio kemi Pamela Shqezi, blogere. Përshëndesim dhe falenderojmë. Në lidhje Skype, Gzim Tushi, sociolog. Përshëndetje Gzim. Përshëndetje. Dhe gjithashtu nëpërmjet Skype-it kemi dhe Linda Kalemi, koreografe. Përshëndetje Linda. Përshëndetje. Në fakt ne donim ta nisnim bisedën në një farë forme duke krijuar edhe një lloj paralelizmi. Pa dyshim që ju mund të na flisni mirë edhe për të tashmen, por edhe për të kaluarën. Duke nisur pse jo nga Petri që po qeshte në këto momente, sepse besoj edhe sot ata që janë over 50 mund të jenë duke njohur një farë mënyre flirti. Tash janë dhe më agresiv bile se sa atëherë, sepse ajo që i mungonte atëherë është tash është më e thjeshtë. Është bërë shumë e thjeshtë, është faciliteti pa parë. Përpara se të mbrim te ditët e sotme, si ishte përpara viteve 80? Si e niste një djalë para 90? Para 90. Para 90. Se na çove shumë larg 70. Po, para nuk janë as të mbushur. Po flas para 90-s. Nëse ka qenë shumë emocionuese historia e flirtimeve ose ngacmimeve në atë kohë, sepse mjetet e komunikimit masiv nuk ekzistonin pothuajse fare, kështu që ti nëse do lihet takim me një vajzë që mendoje që mund ta kishe të dashur, duhet të lihej një takim fiks në një vend fiks, në një orar fiks. Kështu që në këtë moment një gjë e vogël që thyej mbi korrekcinë e orareve, por ishte edhe ëndër. Si lajmëroje këtë vajzën? Me letër? Po, me kode të caktuara kur dilte dikush nga telefoni tjetër që mund të ishte nëna ose babai, duhet të shtirësh se sikur ishte dikush tjetër e me radhë, po profesori ose kështu që ka qenë një çik e komplikuar si, po ka qenë ndërkohë shumë emocionuese se tash, mendoj unë. Sepse... Sa përqind ishin ndjemët ata që merrnin, le të themi, dhe e bënin hapin e parë, dhe sa përqind mund të ndodhte edhe që të ishin dhe vajza? Kryesisht kam përshtypjen që kanë qenë majorancë, do kanë qenë meshkujt në atë periudhë, se sa vajzat, mendoj unë. Pastaj varet se sa në çfarë raporti edhe mjedisi ti e rritur, ti e edukuar, se janë shumë komplekse historitë dhe situatat. Për shembull, nëse ti ke një familje që është tolerante, që janë njerëz me kulturë dhe që kanë të tolerojnë këtë lloj raporti, e ke pasur gjithmonë më të lehtë për të marrë hapin kryesor, hapin e parë në çështjen e një flirtimi, po themi, ose një propozimi ose një. Ndoshta jo vetëm familja, po dhe qyteti ku jetoj. Edhe qyteti çu mund të na thotë, nëse në Vlorë përpara viteve 90 dikush i bënte një serenadë korçare një vajze te balkoni, çfarë ndodhte? Një serenadë jo korçare. Serenadë, i këndonte këngë. Në stilin korçar. Petri, të drejtë theksoj që këto çështje duhen parë në hapësirë dhe në kohë, dhe Vlora për bën një hapësirë veçantë, ndryshe nga Korça, domethënë ka pasur edhe tipologjinë e vet, mënyrën e vet të realizimit të flirteve. Megjithatë, aty ka qenë, domethënë para viteve 90, në përgjithësi mënyra e se si janë lidhur njerëzit, janë përdorur mjetet që nuk përdoren sot. Vetëm se ka një gjë që flirtimet në atë kohë, nga pikpamja e intensitetit emocional, e qëndrueshmërisë, e thellësisë së ndjenjës, nuk kanë qenë pa pesh. Mm-hmm. Po kanë qenë sepse ndoshta edhe për shkak të shkallës së vështirësisë së lidhjes, të kornizave të ngushta, të paragjykimeve që kishte koha, po edhe të mjeteve. Vetëm se ka një gjë. Mm-hmm. Praktikisht si teknologji jam i bindur që ajo teknologjia e vjetër, pak romantizante, pak viktoriane të themi, apo e vjetër në krahasim me kohën e sotshme, nëpërmjet letrave, nëpërmjet pusullave, nëpërmjet kontakte, po ka pasur se po shohim zoti Tushi, po shohim në ekran, nuk mbase ju nuk e shihni publiku, po e shet madhin Frederik Ndoci tek mos gabojm filmi edhe kështu dhe ashtu apo jo, ndërsa këndon pikërisht, po që këndon serenatën vajzës që dashuron. Ju i keni kënduar ndonjë serenatë ndonjë vajze? Që ta mbaroj këtë gjë, shikoni, domethënë letra e shkruar ashtu, ajo copa e letrës si mbritet tek e dashur ose tek ajo do dërgoje mesazhin kur kishte të realizohej një flirt të caktuar, kishte shumë ka gërma, kishte shenja piksimi, kishte gjëra që flisnin shumë në krahasim me mesazhet e sotshme, me SMS-të e sotshme që janë të ftohta, janë gati të industrializuara
nuk e kanë shumë atë emocionalitetin. Dhe me sa duket, ndoshta edhe për shkak të liberalizimit të marrëdhënieve, liberalizimit të seksualitetit, sepse në fund-fundit flirti është psikologjik, kurse marrëdhënia seksuale është biologjike. Atëherë kjo e dyta ka qenë shumë e vështirë, ka qenë ja, sepse kemi parasysh që niveli i flirteve në atë kohë nuk e ka përzgjedhë kufirin fizik në të gjitha rastet, sepse ishte tabuja. Patjetër. Tabuja morale, tabuja virgjerisë. Kështu që në një farë mënyrë përjetimi emocional dhe vizim sot po ndodhte një gjë në Big Brother, po presim një puthje, kemi gati një muaj e ca mes një djali dhe një vajze, kështu që dinamika të ngjashme. Ndjesi të ndërpreva për ta përfshirë dhe Linda. Jo, para se shkojmë te Linda, mfal se më ngacmoi zoti Tushi, se tha fjala ka më shumë peshë, mos gabojmë, edhe nga ana emocionale. Po thua që ta konkretizojmë. Se sot qohen ato emoji, pra ato shenjat nëpërmjet celularit. Po thua, nëse unë shkruaj të puth i dashur, nga ana emocionale dhe psikologjike është më e fortë se sa të dërgosha të puthjen si emoji. Këtë po thua. Ai shkrimi i shtrëmbët i shkruar në atë letrën fletore të asaj kohe, që ishte, sikisht edhe kaq e bardhë sa që janë letrat sot, kishte me të vërtet, e shikoje 200 herë atë letrën që të kishin dërguar. 200 herë. Jo, pse psikologjikisht është vërtetuar dhe shkencërisht po thuaj që është më e fortë, domethënë fuqia e fjalës të puth sesa emoji. Në këtë kuptim. Patjetër, një nga gjërat që sot ka shqetësim me njerëzimin është pikërisht ky thjeshtëzimi i ose situatë karakteri cerebral i lidhjeve të shoqërore që atë shenjën e të puth mund t'ia dërgosh në sekond 40 vetave, 30 vetave edhe të dash. Po, drejt, si mesazhet e vitit të ri. Linda, sa letra përpara se të hyjmë edhe në tematik, pyetje personale, sa letra ke marrë në rinin tënde dhe nëse ishte një praktikë që djemte e përdornin? Përshëndetje dhe me sa shikoj unë nga ne paneli, mendoj që unë duhet të jem, mendoj, sepse unë di vetëm jetën realitetit e mia, mendoj që unë duhet të jem një person që i përkas fizikisht të dyja epokave, para 90-s dhe mbas 90-s. Përse? Sepse unë para 90-s kam qenë pra e flirteve apo e marrëdhënieve të 70-s, 80-s, 90-s, por edhe mbas 90-s, sepse unë kam patur shkëputje martesore, të cilat më dhan mundësin për të kërkuar partner tjetër apo për të startuar, për të provuar. Tjetra, kjo flirti apo si thoni ju propozimi, ishte vetëm starti i një marrëdhënie. Marrëdhënia si thaa dhe profesori, që unë nuk hy në detaje sepse duke patur profesorin këtu, unë nga ana e kësaj, domethënë nuk dua të futem teorikisht se nuk kam nivelet e profesorit. Por kjo dihet që një eksperiencë personale. Bravo, pikërisht, unë vetëm eksperienca desha them, kjo marrëdhënie fillon starti me një propozim, unë jam me asaj kohë që thoni gotë se kam si një minut, që besoj që Petri vitet e fundit të ka provuar, sepse në 85, në kur unë isha 7 zanë me djalin dhe dy herë mbeta 7 zanë, isha ngjitur në mur me Petrin, edhe mama e Petrin më ka ndihmuar jashtë mase, dhe unë relaksohesha me kaçurelat e Petrit në atë kohë. Pra ndaj, desha them këtë, 95, kam akoma kaçurelat e kam përshkurt. Po i dashur dhe doja të falenderoj mamën tënde personalisht tu. Tani, 95-a, pardon, para 90-s dhe mbas 90-s, ato vite të afërta nuk ndryshuan mentalitetin ashtu siç ndryshoi dhe viti, një vit apo 5 vjet. Prandaj unë i përkas të dy korave edhe fizikisht. Ajo që më përshtypje më tepër është kjo. Vërtet profesor Gzimi thotë që e përshëndes, jam e nderuar që jam panel me të dhe vërtet e ndjej veten shumë mirë. Profesor Gzimi thot që ajo kohë ishte më e ndjeshme, ishte vërtet profesor, ishte shumë e ndjeshme, por ajo ndjesia ishte edhe shumë lënduese, sepse në atë kohë marrëdhënia, unë femër, doja të ndija më shumë se sa veproja, por ishte turp, si thatë ju profesor që ishte tabu. Po të veproja, po ta prekja unë partnerin, tim shoq, në fakt unë martova, pra 20 vjeç u martova, 21 u bëra nënë, aq eksperiencë. Pra, martesa ka qishte, por mjaftoj për të provuar marrëdhënien seksuale, marrëdhënien flirt, kisha turp të prekja, kisha turp të bëja inisiativ, duke qenë dhe artiste. Dhe në këtë kohë, unë shikoj që vërtet ne themi që ishte kohë e bukur atëhere. Më varet se si e kuptonim këtë bukurën se ishte dhe guzimi. Femra në të kohë nuk mund të guzonte dhe kjo nuk ishte, base ne e quanim lumturi sepse këshu konceptojnë atë kohë, ishte tabu. Por sot, unë bas në 10-ës, kur pata disa shkëputje martesore, dhe isha e lirë për të zjedhë për vepruar, sigurisht pata rastin jetën time, dhe pash unë isha një linda më guzimtare, sepse unë vetë këtë e kam vuajtur edhe në marrëdhënie seksuale në fillimet e mia, pa u bërë nën,
Isha e turpshme, u tision kjo ashtu siç ishte në fillim në flirte, pra në prekje në dashuri. Pra Linda e more ti hapin e parë në disa raste? Ke marr ti hapin e parë, je propozuar ti tek një partner potencial? U nuk propozoj, sepse kjo është sigurisht femra, sidomos femra krenare, si puna, më fal, si puna ime, janë shumë femra krenare, sepse kanë besim tek vetja ose kanë më tepër shanse në jetë që të ndeshin edhe me këtë lloj oferte, sepse janë gjithmonë në skenë, janë në arenë, si themi, në jashtë. Kështu që duke pat mundësinë më tepër profesioni, sporti, arti apo personat që janë në fusha vazhdimisht, janë gjithmonë në terrene edhe në këtë nivel profesionesh e kanë më të lehtë. Vërtet. Pra nuk e kishit nevojshme të bëj ti hapin e parë, por në një farforme ishe më kurajoze për ta marrë atë propozim potencial. Ndërkohë ne kemi një vajzë të re, cila mund na bëj një kam edhe një shembull, kam edhe një shembull pikërisht për ta mbyllur. Në biseda që kam bërë me meshkuj turk, që un vazhdimisht jam biseda me ta, thonë zyshe e ja pim një kafe. Dhe un i them, çfarë është kjo që juve nuk ju pëlqen tek femrat? Se ata zyshe turkes na pëlqejnë europiane, tek kështu dhe un kërkoj tek ta, çfarë është kjo që s'duan ata? Dhe ata e vetmja gjë që është e përbashkët në bisedat e tyre është kjo, ne duam femra me kurajo. Tani një femër duke dëgjuar vazhdimisht këtë dozë është edhe një shembull për vete, prit stimul, prit bëhem dhe pak më kurajoze. Kjo ndikon tepër sepse meshkujt kurajoze dhe kurioze. Ta përfshim edhe ndjes, ta përfshim edhe Pamelën e cila ju dëgjoj dhe në një farformë mori një pasqyrë të viteve para, viteve 90. Po, në fakt kur po shikoja të serenatën, po mendoja me vetë sa e bukur do ishte një serenat në 2023-shën, se i kemi harruar fare. E bëjmë me makina po shpis. Jo, sot ta çojnë me YouTube një link. Tani një link ndonjë këngë, domethënë, mendoj që është bërë pak problematike pjesa e emojive në për DM-et e vajzave. Pra atyre ikonave të vogla që përdorim. Gjithashtu DM që flasin me vete, pa fund, pa një këthim përgjigjeje dhe dërgojnë pa fund emoji dhe nuk e di çfarë problemi psikoemocional mund të kenë, që nuk, që vazhdojnë dhe e bëjnë, do me thënë, është shesharake, por është dhe për të fund emoji? Pa fund emoji çdo ditë. Ma dje njëra në një post në TikTok ishte të thënë, çdo ditë njëri i thoshte good night, good night. Do me thënë, ishte po thuaj 2 vite njëta gjë. Dhe një natë kjo nuk kishte thënë. Edhe i kishte thënë kjo që pse po më thua gjë. Ngel memoria still frame atë. Dhe patjetër që është ulur komunikimi me rritjen e teknologjisë. Domethënë kemi një komunikim shumë të ftohtë. Është më mirë mendon? Është më mirë megjithëse ti nuk e ke provuar. Jo, nuk mendoj që është shumë mirë kjo pjesë. Se për shembull Linda është nuk e dija e vutur, ishte shumë interesante. Ndërsa profesor Tushi thotë që ishte më bukur, më emocionale, më e fuqishme edhe nga ana shpirtërore dhe edhe psikologjike. Linda thotë prit një sekond se gjërat sot kanë ndryshuar. Për mirë nga ky krau tjetër, se njerëzit janë më kurajos, më të lirshëm, më të çliruar se ç'ishin atëherë. Po janë liruar fare. Dinja e dashurisë edhe sot është e fortë. Një sekondë ta mbaroj Pamela, po. Unë mendoj që dinja e dashurisë edhe sot është e fortë, kur është reale dhe kur ndodh. Domethënë pavarësisht gjithave rrjeteve sociale që ne kemi, ti gjen gjithmonë atë njeriun që të rre zemra fortë dhe domethënë. Po pra, po virtualiteti e dëmton këtë procesin e njohjes apo jo? Nuk e dëmton, është se un kam parë të rinj të cilët kanë qenë në një tavolinë restoranti ti thjesht distancë shumë dhe kanë flirtuar me telefon, nuk flisnin me njëri tjetrin, por flirtonin me telefon. Kjo është problematike pastaj. Është patjetër problematike sepse ka humbur biseda, natyrisht që ka humbur. Nuk është ajo biseda që ka qenë emocioni. Humbe dhe emocioni, nuk është në nivelet që ka qenë. Bëhet neutral, bëhet flet. Nuk ka kurbatur. Jo gjithmonë, të thot Linda, jo gjithmonë humbe emocion. Pse s'ke emocion kur të vjen një mesazh i bukur romantik? Mesazhi është por më thon se më mirë mbi. Nganjëherë jam kam patur efekte shumë vetëm nga biseda telefonike dhe u bëra kurioze thash çfarë është kjo, nga toni i zërit, nga mënyra e të folurit ose nga këto mesazhet dhe isha kurioze dhe lexova. Diku kapa në turqisht disa tema që thonin profesorët dhe thonin nganjëherë edhe pra kur je në këtë mënyrë që nuk je fizikisht, nganjëherë ndjesia nganjëherë sigurisht është shumë e madhe sepse njeriu fantazia çon kudo. Pra mund të shkosh atje ku ti do të shkosh, sesa nga një realiteti nuk mund të jetë ashtu siç. Po shkon vetëm ama. Po ju pra se ke zëri në telefon si vetëm. Ke një zë tjetër, kur ke një imazh, kur ke një shprehje përballë thua, ti e çon veten aty ku në skajet më të larta dhe më të thella. Çarçar po zoti Gzim në një puntat jo më larg se para pak javësh na ka thënë që njerëzit janë bërë më individualist në këtë formë, duke marrë një seksualitet të shpejtë, të thjeshtë,
ndoshta edhe personal me autoerotizëm, ka humbur marrëdhënia njerëzore. Apo jo, Gzim, jam i sakt? Pa diskutim, një nga gjërat që kjo shoqëri ka keq, shoqëria që është kthyer në një shoqëri konsumistike, dhe për fat keq, në këtë treg të konsumizmit ka hyrë dhe seksi. Kanë hyrë dhe këto marrëdhënie të tjera njerëzore dhe ne vërtet jemi të shqetësuar. Sigurisht është ana e ndritur e liberalizimit të jetës, fakti që nuk kemi më me gjutë të prerë, që flasim, ligjërojmë për seksualitetin, që i shfaqim hapur ndjenjat, qoftë elektronikisht, qoftë virtualisht, apo edhe fizikisht, to janë hapa të mëdha, janë frute të revolucionit të vonuar seksual në shoqërin tonë që do të reflektonin edhe në kulturën e flirtimit. Me gjitha të, jam i shqetsuar për faktin që her pasere kultura e flirtimit, natyrisht jo tek vajza dhe djemelitar, si që është vajza aty apo të tjerë njerës që ka një kultur, ka një stof qytetar, galant dhe din të komunikojnë, ka një gju perfekte për të shfaqur ndjenjat, emocionet dhe tjerë. Po unë kam parë që kemi gjëra në jetën e përditshme që nuk e dallojnë flirtimin nga gazmimi banal. Dhe shoqëria e sotshme shqiptare po vuhet nga kjo formë. Dhe do të thënë, shikon njerëz që shikojnë vetëm anën e unë e di që flirtimi, çfarë do epitetet i dhëm dhe çfarë do kornizë kulturore i dhëm, në fund të fundit e ka esencën e seksualitetit, e atraksionit seksual. Pa diskutim, dhe dukja ka një rëndësi shumë të madhe, edhe shfaqja ka një rëndësi shumë të madhe, në kohën e sotshme shfaqja është elbësore. Goditja e parë, ajo është i gjeta e kufirit që merr, e merr nga pamja e jashtme, se unë nuk besoj. Zoti Gzim, lidhemi, nuk besoj se lidhjen e parë kemi lidhje nga inteligjenca. A kur jeni në marrëdhënie të përbashkëta pune, në marrëdhënie të tjera që fillon flirti gradualisht, A mund të bëni një ndarje nga sociologu, dhe më thënë edhe nga profesionet të tjera edhe për të ftuarit e tjerë. Pra, donim edhe pak eksperiencë kështu personale, për shumë, ju keni dërguar letra. Ja, po të themë, me qenë që grua në kam në punë, se ka shumë i natë që të themë këtë gjënë. Qikori, grua e ka qenë zënësja ime, ajo ka qenë maturante, unë dhe sa kisha mbaruar universitetin. E kisha tentuar, natyrisht me shumë kujdes, sepse ishim punë e marrëdhënieve me sus nxënës. Ne nuk ishim në një lidhje ose në një marrëdhënie që mund të shkelim kodin etik ose deontologjinë e profesionit. Jo. Me gjitha të nuk isha marrë asë shënim, vetëm shikoja provimet që shkruan të, shkrimin e provimit, po nuk isha njërë. Dhe një ditë prej ditës, duke shpjeguar mësimin, më këputet komqa gjaketës, naturisht nuk isha në qytetin tim, isha në qytet të uaj, dhe gjitha rasin dhe i them, atë e quajnë Ariana, dhe i them Ariana të lutëm, ka mundësi të mësjel është një gjilpër me petë që të qepë komqën e gjaketës, po tha jo, edhe unë gritë të shkoj në shtëpi se kishte afër shkollës gjimnazit. Dhe e soli atë gjilpërën dhe me të mështjel me pe në një copë letër dhe unë kisha besim që në atë letër do të kishte diçka të shkruar. Dhe çfarë kishte të shkruar? Kujdes mos shkosh gishtat. Dhe sa e bukur. I pari sinjal të them të vërtetën, i ngrop dhe që e mendova që ishte kodi i flirtimit. Sa të shkruajnë ÇKM. Shkruajnë ÇKM, po ç'kemi. Sa e bukur. Pra një kom që ju ka bërë bashkë ju të dy. Jo, unë doja, nëse më lejoni, ndjes Gzim, doja të kuptoja pak edhe se si ka ndryshuar sot popullata e Shqipërisë. Pra në vitet para viteve 90, ti ndoshta një vajzë mund ta kapje edhe nga dora, ti thoshe të lutem ndalo pak. Se ti e bën një gjë sot vetëm në burg. Jo, në burg, mbase vetë. Jo, do mos dëshmërisht, po mund të konsiderohet nga çmimi. Po, të konsiderohet nga çmimi. Po. Është e vërtetë. Jo, në periudhën tonë besoj kishte edhe raporte, po themi gjysmë dhunë të lehtë që mund të quhet sot, se ndoshta sot ko ishte normal. Po, vetëm kaq, për shembull, kishte ca norma shumë të forta të raportit të propozimi edhe mos qasjes ka ana tjetër. Do më thëmë, duhet ishe shumë i kujdesim në të njëtën kohë. A thuaj ndo një mënyrë propozimi? Po, unë për shumë, ma i bëndë me halëtën, unë ja kam shkruajtur në avull këshu gjami, një shenj, një konfiguracion që dashuror. E kuptoj. Që kur e parë që e perceptoj, do të thot që e pranon të një farë mënyre atë lojnë nga cmimin. Sa ka zgjatur periudha e, le të themi... Ne kemi ndenjur 3 vjetë, po thuj se, para se të martoheshim. Pastaj, ishim studentë të dy në Akademi të Arteve. Qëfar ndodhë në këto 3 vite? Thjesht bashkëbisedoni, qëmëndurirat të papara. Qëmëndurirat ekstreme. Po, unë kisha edhe ca facilitete, përshem, unë atë kohë kisha një motor
që nuk e kishin shumë vetë atjerë, që s'kishin në atë kohë. Daloje, do me. Po, daloje në tjera. Bëja dhe ndërkohë dhe shumë. Po, në thuaj një qmënduri, me që thuë se të tani thejë qmëndurirat. Kishte motor, ishte me ka qurela, qmënduri. A nuk e ti, në e tregoj në i, si që në e tregoj profesori. Po, ja, një loj aratisje për shumë të palen e prinderve në një kohë të tilë, konsideroj e frikshme, sepse duhet që mos të deklarojet, s'kishe mundësi kontakti, mi gjitha nuk ishe telefon, që dikush ti t'i vidhje motorin babaj dhe ti ke me të dashuron, ishte frikshme. E shënoje në një farëfor me vajzën aso kohë, nëse nuk e merje në basë këti flirtimi, le temi agresiv. Base, nuk e dim, nuk e dim. E shënoje në kuptimin që... Në kuptimin e imajit, po. Po, po, Linda. Ka një ndryshim. Jo, në qofë se mbaroj, Petri, se nuk e... Po, po. Se i kap me vones pas këto fjallën, bisedën. Unë shikoj një ndryshim, mi disë, sigurisht, unë jam shqiptare dhe jam e asaj kohë, go se kam si minut, jam brezi, do më thonë, unë jam me profesorin në këtë rast, po thuaj në një moshë. Ajo që shikoj, unë ndryshimin në vitet e fundit, që digjoj nga aktivitetet që bëjnë këtu, nga ekspertët shikoj një gjë. Në qoftë se në Shqipëri punohet për të treguar akoma cila është korniza e moralit, e nderit, pra të fokusohet fenomenet, të adoptohet në një korniz, duke përcaktuar dhe moralin, kjo që ndodhë në Turqi është ndryshe, shikoj një ndryshim, dhe këtu punohet për një gjë tjetër, me që seksi, apo mardhënja, sepse mardhënja, finalja e një mardhënje, si shtadhe profesori, është mardhënje seksuale, që është për çdo njëri dhe që një gjallë. Atire, me që kjo është diçka që nuk përmbahet, dhe në kohra, kjo sa vjene, sa dhe Petri, shpërthen, bëhet më... Linda, në Europo bëhet e kundërta, bëhet një mardhënja, pastaj bëhet njoja. Jo, unë desha ta kap në këta aspekte dhe me letë shprejmë se nga njerë me zje kap dhe Shqipen, që t'je me sakt. Shikoj një pun tjetër, me që thonë, me që nuk përmbahet më, sepse është qliruar shdo gjë tani, atere meren me edukimin, fusin mardhënje seksuale edhe në përshkolla, dhe thonë, lëreni të lirë të rion, në qovë se do të shkoj drejt mardhënje seksuale, nuk e frenon do të, në base të ashtu si shta dhe ju, ta provoj, si të dojë mardhënje seksuale, po duke qenë i trajnuar, i edukuar dhe i kulturuar, a i do ditë të ruhet nga kjo mardhënje. Dhe mardhënja nuk është një matë e zezë që o bobo duhet të afusim në këtë kornizë të përpishim nga jashtë. Po është tjetër tem, Linda. është tjetër tem. Unë mund të të pyes pak, një nga gjestet që të ka bërë më përshtypje romantike të flirtimit në atë kohë dhe sot. Pra, dy gjestet të ndryshme romantike që mund të kenë bërë djemt karshiteje, për të parë ndryshimin. Tashi, gjestë romantike, unë bajmë vetëm në martesë, sepse të tjirat nuk im bajmë dhe sepse nuk kanë qenë romantike dhe nuk kanë qenë, pra nuk më kanë betur në atë fiksimin tim, përveç në një shumë fleshjo, edhe atë nuk e kam shumë, që i kam të mjegull ta, sepse kaluan kaq vite. Ajo që unë bëra, që më duke më romantike dhe ishte diçka që nuk mund të harrohet, Më lodhi në plajë se aty njoftëm, sportistët isha dhe unë me kampin e studentve aty, njive me tim shoqë, aty filloj, më lodhi në rërë, me ditë të tëra, uleshim në rërë, shikojshim në sy, sa fëmiliqe, jep një smajmën, me një shkop që kruan dhëmët, kujdes se mos të të në kapi mikrobi im, ishim në një kinema, nakë cigaren e mora, gjëra fëmijesh, por ajo që unë në funde e bëra, thashe po, që të bëj, do të bëj, pyrë në dedhe, fillova të më nëzijet buza. Rrinim, shikoshim dhe asë më thonë të gjësi, thoja gjë dhe unë zhujt i thoja se unë jam femra. E, ndodhe sot ajo. Ndodhe sot me më nëziju buzën. Më falë të mbaroj. Më nëziju buzën. E dashur, më nëziju buzën, fillova të dridhem si pullë, thashe të roqja, thashe, ajde më putë, thashe, do me thë me gjësi. Ajde më mbaroj djallë për jashtë, se po dridhesha si pullë, dhe unë këtë mbaj mëndë. Kontakti virtual, do thoja që në këto ko nuk mbaron, do me thënë qëfë se mbaron kontakti fizik dhe ti je në një mardhënjit që ndrushme me dikë, kontakti virtual vazhdon, do me thënë nuk e di nëse ka ndo një vajzë që nuk ka mesaje në rritet e saj sociale nga njërës cilët kanë fotoprofili me të dashurat e tyre, me partneret e tyre, dhe është diçka që nuk baron, nuk e di për çfarë arsye ndodh, por është bërë si një lloj trendi. Një partner po thua me një ish të dashur. Jo me një ish të dashur, edhe me njerëz të rinj. Domethënë ato janë me dikë. Mundësisht kanë edhe datën e lidhjes në bio, se ke edhe nga këto. Edhe ti shikon, po të hapësh mesazhet, shikon që të shkruan personi në mënyrë konstante. Se çfarë mund të kërkojë nga ti një person i tillë?
që është lidhur ose i fejuar ose i martuar. Se çon dhe komente, nuk çojnë komente, ç'kemi ato. Është pyetje retorike apo e ke bërë vet vërtet të pyetje? Jo, mbase shtron pyetjen ose shtron çështjen që sot për shkak të virtualitetit dhe teknologjisë ke mundësi të flirtosh pafundësisht. Po, edhe para vitit 90 burrat e martuar s'pas kanë tradhtuar në një. Komunikimi ishte më i vogël, ti s'mund të kontaktoje 10 vajza apo 10 gra njëkohësisht. Saturne të treta ka pas, kam dëgjuar unë që ishte shumë turne. Pra ti hap Instagramin dhe ti, por kjo është edhe arsye pse marrëdhëniet mbarojnë shumë kohë. Vaj, sepse ti hap Instagramin dhe mendon që ke shumë mundësi sepse shikon shumë vajza, gjë që nuk është shumë reale, sepse të ndërtohet pra virtualisht një... shqiptarët tradhtojnë shumë thua ti. Ja, po, një batut nga Petri se qeshi kur thash kishte turna të treta. Pra ndodhin tradhtit edhe aso. Ne kishim atëherë shalqim me prov. E kupton? Atëherë kështu që konsideroi. Pastaj kur dilte prova e suksesshme, mund vazhdoje, e kupton? Është shumë diskriminuese kjo, po gjithsesi mos dalim tek ajo temë. Jam kurioze Pamela, ka ndonjë nga moshatarët e tu që shkruan më letra? Me thënë të drejtën shumë të rallë, madje u bë virale kjo videoja e partnerës së George Clooney, e cila tha që ai më shkruan akoma letra. Do ishte interesante në fakt, është diçka që është unike ta përjetosh, por unë personalisht mund të kem marr letra, kam marr letër, kam marr një herë letër në jetën time kur kam qenë në klasë 8 nga një. Tërë ka qenë kartolina. Ka qenë një letër domethënë dhe aty është stopuar me letra, pastaj çdo gjë ka qenë në rrjetet sociale. Dhe e bukur letra është që ajo letër mund të ekzistojë të rroj edhe 30-40 vjet dhe mund të jetë aty. Është provë edhe është provë që mund të përdoret edhe kur ngateje në. Se kisha për provë, kisha për kujtim. Është edhe mundimi që ti merr dhe fotografi si printohet dhe fotografia që rin celular, i cili bie në ujë edhe ikin të gjitha. Kështu që bëna edhe kujtime. Ishte një tematikë jashtëzakonisht shumë interesante. Faleminderit edhe për rrëfimet Linda, gjithashtu profesor Tushi dhe të ftuarit në studio, shumë faleminderit. Faleminderit, faleminderit. Ne shkëputemi, kthehemi pas pak.